19 mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Vizion Plus. Ja dhe zhvillimet kryesore të ditës për sot e martë 30 prill. Krerët e grupimit të djath të takojnë presidentin për krizën politike. Meta deklaron se bojkoti zgjedhjeve rrezikon pluralizmin politik. Shumica rikthen aleancën për Shqipërinë Evropiane, Partia Socialiste. Firmos marrëveshje me aleatët e majt, zgjedhjet nuk do të shtyhen. Takimi i nivelit të lartë të Berlinit pa rezultate konkrete. Takimi i radhës mes Gjermanisë, Francës, Kosovës dhe Serbisë do të mbahet me një korrik në Paris. Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, ndër të tjera do të ndiqni, pas negociatave të familjarëve dorëzohen tre vrasësit e kushërimve jushi në qytetin e Laçit. Policia merr dëshmit për krimin e rënd. Asnjë nga gjyqtarët dhe prokurorët e shkarkuar nga vettingu nuk po hetohet nga prokuroria për pasurinë. Akuza justifikohet se nuk ka denoncime. Përshëndetje, shkojmë tani me radhë. Krerët e grupimit të djath hodhën sot një tjetër hap në përpjekje për të zgjidhur sipas tyre krizën politike. Aleatët e Bashës u takuan me presidentin Meta duke i kërkuar nisjen e një procesi dialogu me të gjitha palët. Kreu i shtetit bëri të ditur se bojkoti i opozitës në zgjedhjet lokale rrezikon standardet, madje edhe pluralizmin politik. Për herë të parë presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar për bojkotin e zgjedhjeve lokale nga ana e opozitës. Gjatë takimit me partitë e grupimit të djathtë, Meta ka deklaruar se mos regjistrimi në zgjedhje rrezikon standardet e procesit e pluralizmin politik në vend, duke u angazhuar për zhvilluar dialog me të gjithë faktorët politik. Në vlerësim të kërkesës tonë edhe të qëndrimeve tona, do të ndërmarrë veprimet e veta edhe diskutim me palët e tjera politike. Nuk besoj që do të thënë sot në erdhën për i thënë presidentin mblit një tryez e presidenti mblit një tryez. Ka nevojë për diskutim me gjitha palët rreth kësaj çështje. Në njoftimin e shpërndar për mediat, theksohet se kryetari i shtetit do të vazhdojë kontributin e tij me të gjitha format për të kërkuar reflektimin e të gjithëve, me qëllim garantimin e bashkëtesës demokratike. Gjithashtu, gjatë takimit me grupimin e qendrës së djathtë, presidenti Meta është ndalur edhe tek reforma ndresi, duke vënë në dukje se ka bërë çdo përpjekje për të nxitur zbatimin e saj brenda afateve e parimeve kushtetuese, që do të garantonin kontrollin e balancën e sistemit në një shtet funksional të së drejtës. Lëvizja e aleatëve shënon përpjekjen e parë për të ulur të gjithë palët në një tryezë për të diskutuar zgjidhjen e krizës që nisi me djegjen e mandateve dhe u përshkallëzua nga vendimi i opozitës për të mos marrë pjesë në zgjidhjet e 30 qershorit. E ndërsa të djathtët kërkojnë zgjidhje për krizën, të majtët angazhohen për zgjedhjet lokale. Socialistët firmosën sot me aleatët koalicionin Alianca për Shqipërinë Evropiane, që përmbledh 24 forca politike. Kreu i grupit të PS Balla theksoi se në asnjë rast votimet nuk do të shtyhen. Partia Socialiste do të garojë sërish në zgjedhjet lokale me Aleancën për Shqipërinë Evropiane, pjesë së cilës janë 24 parti. Kryetarët e këtyre forcave kanë firmosur në selin e PS-s marrëveshjen për krijimin e koalicionit, ku angazhohen për zhvillimin e zgjedhjeve me standarde në 30 qershor. Duhet të jetë qartë për këto, zgjedhjet janë të popullit, nuk janë partive. Partit kanë për detyrë të marrin pjesë në zgjedhje. Një parti që nuk merr pjesë në zgjedhje nuk mund të jetë një parti politike. Pjesë e tekstit të marrëveshjes është edhe dënimi i çdo dhune mbi procesin elektoral. Kush tenton të pengoj zgjedhësit për të shkuar në votim, kush tenton apo guxon të preki një qendër votimi apo kutinë votimit, dënimet shkojnë nga 5 deri në 8 vite burg. Aleanca për Shqipërinë Evropiane është i pari koalicion që regjistrohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pasi asnjë prej 19 partive të tjera të regjistruara si pjesëmarrëse në zgjedhje nuk ka krijuar aleanca. Afati për regjistrimin e koalicioneve s'ka donë të ejnëtën, ndërkohë që koha për regjistrimin e kandidatëve për 61 bashkitë e vendit mbyllet më 13 maj. Berlini i zyrtar bëri të ditur se takimi i radhës mes Gjermanisë, Francës, Kosovës dhe Serbisë do të zhvillohet në Paris në datën 1 korrik. Edhe pse samiti një ditë më parë nuk solli marrëveshje, sipas optimistëve, bisedimet shënuan një hap të rëndësishëm drejt dialogut mes dy vendeve dhe integrimit të Ballkanit.
Samiti i Berlinit për vendet e Ballkanit Perëndimor ishte një përpjekje efektive për zgjidhjen e problemeve në rajon, pavarësisht se nuk solli rezultate direkte. Më një korrik do të ketë një tjetër takim në Paris, ku do të marrin pjesë Franca, Gjermania, Kosova dhe Serbia. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësi i qeverisë gjermane, Stefan Seibert. Më herët në faqen e kancelares Merkel u publikuan edhe konkluzionet e takimit në Berlin. Gjatë takimit u theksua rëndësia një marrëveshje përfundimtare të detyrueshme për normalizimin e plotë të marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës, me synim nxitjen e stabilitetit në rajon. Një marrëveshje e tillë është thelbësore për rrugën drejt integrimit. Serbia dhe Kosova janë pajtuar për të çuar përpara përpjekjet e tyre për të zbatuar marrëveshjet ekzistuese dhe të vijojnë dialogun me ndërmjetësimin konstruktiv të Bashkimit Evropian në bisedime. Përpjekjet e kancelares Merkel dhe presidentit francez për të bindur liderët e Kosovës për pezullimin e taksës 100% ndaj mallrave serbe nuk patën sukses. Ndërsa një vëmendje të veçantë ka marrë edhe angazhimi unanim për integrimin e rajonit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Duke vlerësuar përfundimin e suksesshëm të marrëveshjes së emrit mes Greqisë dhe Maqedonisë Veriore, si një shembull i shquar i zgjidhjes së suksesshme të konflikteve, detyrimin e përbashkët në Berlin u vë theksi edhe tek perspektiva e përbashkët evropiane e Ballkanit Perëndimor. Një ditë më parë, presidenti Thaçi bëri të qartë se nuk mund të ketë dialog me Serbinë pa përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një ditë pas samitit të Berlinit, kryeministri Haradinaj tregoi presionin me të cilin ishte përballur për çështjen e taksës 100%. Ai tha se kancelaria Merkel dhe presidenti Macron kërkuan heqjen e saj për t'i dhënë një shans rinisjes së dialogut me Serbinë. Kancelaria gjermane Angela Merkel, presidenti francez Emmanuel Macron, po ashtu dhe kryeministri Rama kanë kërkuar pezullimin e përkohshëm të taksës ndaj mallrave serbe. Vetë kryeministri Ramush Haradinaj në intervistë për mediat e Kosovës konfirmoi nga Berlini se në samit ka patur presion për këtë çështje me qëllim që të jepet një shtys rifillimit të dialogut. Ka pas të thot një si propozim, si kërkesh për pezullim të taksës për një kohë, po ka qenë një situatë ashtu e rëndë, ka qenë me kancelarën Merkel, me presidentin Macron, me kryeministin Rama, me presidentin Thaçi, kanë qenë gjithë të mendimit se është mirë me përshullu një kohë, me i dhonë shansë dialogët, me i dhonë një mundësi pra me respektu e investimin e kancelarës e presidentit Macron dhe me ndohë përshullimin. Haradina i theksoj edhe njerë qëndrimin e palë kundër të Gjermanisë dhe Francës kundër korrigjimit të kufive. A i madje bëri të qartë se nuk do të ketë më diskutime me Serbin për kufint dhe teritoret dhe se dialogu do të fokusohet tek marveshja për normalizimin e marrëdhënieve dhe njohjen reciproke. Ka qenë shumë e qartë që nuk është zgjidhje diskutimi për kufi e teritore, sepse hape pikpyetje të mëdha, edhe mendoj se Gjermania ka konfirmuar qëndrimin e vazhdueshëm dhe falenderoj për këtë qëndrim, po them të qëndrueshëm, që nuk lejohet pa lëvizje me teritore, me kufi e me radhë. Po mendoj se dje ka qenë atë akordimit gjithë që do të ketë pra bisedime matutje për teritore, për kufi, po bisedime do të fokusohen në njohen. Për çështjen e liberalizimit të vizave, teme cila nuk u prek në rezultatet e samitit, Haradinaj tha se Franca dhe Gjermania janë në dieni që Kosova i ka përmbushur të gjitha detyrimet. Si pas ti, pas zgjedhjeve të Parlamentit Europian, do të ketë një qartësi për këtë çështje. Edhe kryeministri Edi Rama pas samitit të Berlinit, me anë të një statusi në Twitter, ka shprehur mbështetjen për vijimin me çdo kusht të procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Madje ai është përgjigjur të gjithë atyre që kritikuan samitin e Berlinit, duke thënë se është i mahnitur nga kazanët dhe ligësitë të dëshpëruarve që duan me patjetër dështimin. Ndalemi tani te kriza politike në Tiranë, e cila vijoi sot me dy episodet që u shënuan në dy kampet kundërshtare. E përsëri e panjohura e madhe mbetet rrugdalja nga kriza. Opozita mbetet jashtë sistemit dhe jashtë zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Për krizën në Tiranë dhe për opinionin e opozitës lidhur me takimin e nivelit të lartë në Berlin, në studion e lajmeve ftuar është ish deputeti Aldo Bumçi. Më mbrojmë, mirë se keni ardhur. Pyetja e parë për ju, zoti Bumçi, cili është qëndrimi i Partisë Demokratike e opinioni juaj lidhur me hyrjen në veprim të presidentit të Republikës? Nuk është se ne presim zgjidhjen nga presidenti i Republikës. Duke parë dhe kushtetutë në vendit, presidenti nuk ka autoritet mbi palët. Presidenti mund t'i ftojë palët, por nuk ka autoritet t'imponojë zgjidhje. Pra, tryezat
Tryeza mund zhvillohen, por nëse ata nuk ka shenja që të ketë një produkt, nuk ka kuptim. Se është koordinuar, cili është koordinimi? Unë nuk pres që zhvillimi, zgjidhja e krizës dhe zhvillimi saj të vinë nga hyrja e aktorëve të tjerë në këtë rast, qoftë presidenti i Republikës, sepse nuk ka kushtetutën tonë, presidenti nuk ka autoritet që të zgjidhë krizën. Ai mund të ftojë palët dhe kaq. Cili është koordinimi i Partisë Demokratike me aleatët tuaj që quhen të vegjël, sepse ata morën iniciativën, ata kërkuan takimin i priti presidenti. Nuk besohet që nuk ka asnjë koordinim. Jeni aleat. Absolutisht po jemi aleat. Dhe është vërtetuar sepse aleatët vërtetojnë kohë të vështira. Kur jeni qeveri si Rama, është e lehtë që të vinë partitë të bëjnë aleancë me ty. Por ti kërkosh aleatëve që të djegin mandatet, ti kërkosh aleatëve mos futen në zgjedhje dhe të qëndrojmë të gjithë bashkë, kjo është një aleancë që ka kaluar testin e zjarrit. Pra, ne me aleatët jemi në të njëjtën gjatësi vale, patjetër ato kanë identitetet e tyre politike. Diferencat më shumë janë te sistemet zgjedhore. Unë do të nënvizoj atë që ata nuk e përjashtojnë me sa duket në daljet e tyre publike, nuk e përjashtojnë uljen në tryez me kryeministrin ose thirrjen e kryeministrit nga presidenti i Republikës, në kohë që Partia Demokratike e përjashton tërësisht kryeministrin. Ta sjellim edhe një herë. Nuk është tryeza në vetvete çështja. Është që me Edi Ramën tashmë ne kemi një histori të konsumuar. Të bëjmë të njëjtën gjë siç bëm 2017-ën, çfarë kuptimi ka? Ne i besuam këtij personi, bëm një marrëveshje, nga e cila Zoti Bashkë dhe Partia Demokratike mori një goditje, pra mori një kosto, dhe ky person brapa në këto 2 vite kish përdori këtë moment që mund të kishte qenë një moment tjetër, e kish përdori tërësisht dhe sot Shqipëria është në një krizë të rëndë, jo se thot opozita, nuk është kur një vënd krizë se thot opozita. Kur? Vëndi është në krizë vetëm nga qeveria. Opozita nuk rëndë do të krizat, ose që se janë artificiale, do e ndjekin njerëzit një javë, dy javë, pas e lodhen, kur nuk ka krizë vërtet. Kjo Shqipëri sot është vitin e dytë pa gjykatë kushtetuese. Komentet e media lënë të kuptohet si kur aleatët e mbajnë dërën apur, një kohë që Partia Demokratike është në këtë qëndrim që thoni ju, ata me lëvizje që kanë bërë kanë lënë një jusëm dërit shka apur. Aleatët tanë janë në një mëndje me Partinë Demokratike që me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Dhe ne kemi bërë një koalicion për zgjedhjet e lira që thotë nuk hym në zgjedhje me Edi Ramën. 2. Do pa mundësojmë zgjedhjet, nuk do lejojmë zgjedhjet fars. 3. Kërkojmë qeverit përkoshme, pa Edi Ramën kryeministër, që të plotësojë njësër detyrash, dhe pasaj ne hymë si koalicion në zgjedhje. Sot i bëm që episodi i dytë i ditës sot ka qenë... Pra ne jemi shumë qartë, bashkë me aleatët nuk ka këtu qëndrime të ndryshme. Ky është zhvillimi në kampin tuaj politik, në kampin kundërshtar. Por është normale që të bisedohet dhe aleatët kanë identitetin e tyre politik, me aktor politik, si që është presidenti, apo të tjerë, për të bërë çdo përpjekje, për të zgjidhë krizën me sa më pak kosto. Çfarë do thotë për ju sot fakti që Partia Socialiste mblodhi aleatët e vetë dhe në shkroi koalicionin për të hyrë në zgjedhje në grup? Nuk do të thotë asgjë. Tregon Ramën që do të vazhdoj me kokë forci në këtë rrugë, me kokë forci. Sot Shqipëria është në një krizë të tre fish, do thoja. E para, krizë shumë e rëndë ekonomike, jashtëzakonisht e rëndë. Ky është një vend që njerëzit po largohen masivisht për shkak të ekonomisë, ekonomia prek. Po të ishte mirë ekonomia, gjysma e protestave tona do ishte, gjysma. Kriza e rëndë ekonomike, si asnjëherë tjetër në Shqipëri, nuk ke gjykata. Reforma e drejtësisë nuk e justifikon dot. Ta lësh vendin një vit e gjysmë pa gjykatë kushtetuese, të lësh vendin pa gjykatë lartë, ke 32.000 çështje. Në vitin e saj më të mirë, gjykata e lartë ka shqyrtuar 34.000 çështje. Do të thotë, këta që kanë çështjet në gjykatën e lartë do i duhen 10 vjet. 10 vjet kanë ndruar jetë, njerëzit janë tjetërsuar, gjërat nuk kanë më vlerë çështja. Zoti Bumçi, keni qenë ministri i jashtëm, se jemi në lajme dhe s'kemi kohë të pafund. Keni qenë ministri i jashtëm, takimi i nivelit të lartë të Berlinit gjithashtu është një ngjarje shumë e rëndësishme. Si ministri i jashtëm, po sigurisht edhe si Partia Demokratike, çfarë solli Berlini?
4 mesazhe ishin nga Berlini, i pari dhe më i rëndësishmi. Nuk ka ndryshim kufish kundër projektit për ndryshimin e kufive, destabilizon rajonin, Kosova dhe Serbia duhet ulin për normalizim në marrëdhënieve dhe kundër ndryshimit kufive. Projekt i cili u mbështet nga kryeministri shqiptar Edi Rama. E dyta, nuk ka hapi negociatash. Debati ka qenë për t'i dhënë Maqedonisë mundësinë dhe për ta ndarë nga Shqipëria, por nuk ka hapi negociatash, kjo e thënë dhe nga zyrtarë të lartë zëvendës kryetari i grupit parlamentar të CDU-s. Mesazhi i tretë. Mesazhi i tretë që u përdor nga Macron justifikoi mosdhënien e vizave Kosovës me përkeqësimin e situatës së liberalizimit të vizave për Shqipërinë. Pra, ne dim që ka probleme Franca llogari të brendshme politike, por ne zoti ipshim kur Francës, parlamentit holandez, arsye me refugjat, me azil kërkues, me fëmijët braktisur shqiptar me krimin për të penguar Kosovën me argumentin shqiptar. Dhe mesazhi i katërt, dhe më rëndësishmi, nuk ka stabilitet pa demokraci. Në deklaratën përfundimtare përfshihet zgjedhjet, funksionimi i parlamentit si thelpsore, lufta kundër krimit, media e lirë, pra çfarë e përmendi dhe një gazetare gjermane, analiste gjermane, po të kishte ndetur vetëm mesazhi i stabilitetit, do kishte qenë mesazh gjysmak me këtë paragraf që kërkon zgjedhje, funksionim të sistemit demokratike, luftë kundër krimit dhe korrupsionit dhe median e lirë. Stabiliteti vjen nëpërmjet demokracisë. Do t'i bëjmë çifë faleminderit që ishit sot në edicionin e lajmeve me ne. Ecim tej. Do të vijojmë me informacionet të tjera, tre vrasësit e kushërimve Jushi në qytetin e Laçit janë vetë dorëzuar në polici pas negociatave të familjarve të tyre. Ata kanë dhënë edhe dëshmitë e para mbi rrethanat e krimit të rënd. Janë vetë dorëzuar në policinë e Kurbinit tre autorët e vrasjes së kushërimve, Kelvin dhe Erjon Jushi, në Laç dy ditë më parë. Pas negociateve me familjarët Markel dhe Vicenz Bushi, përkatësisht 25 dhe 23 vjeç, janë dorëzuar në ambientet e policisë. Pakor më vonë pranoi të dorëzojë edhe Manuel Bushi. Krimi dy fish ndodhi mbrëmjen e së dielës në një lokal në qendër të Laçit. Viktima dhe autorët para se të ndodhte vrasja kishin qenë në një lokal me njëri tjetrin. Pas debatit në ambientet e brendshme të lokalit, të rinjt kanë dalë jashtë për të sqaruar. Dy kushërinj të Jushi, pasi pasë autorët ishin të armatosur, tentuan të largohen me vrap, por vrasësit i ndoqën dhe i arritën në një rrugëz duke i qelluar me breshëri. Kelvin dhe Erjon Jushi u dërguan në spital në gjendje të rëndë, por nuk mundën të mbijetonin dot plagëve të marra. Ai që është etiketuar si Daja i grabitjes së Rinasit ka mohuar sot akuzat në gjykatën e krimeve të rënda. 50 vjeçari Ragip Hajdini tha në sallën e gjyqit se nuk kishte lidhje me ngjarjen dhe se nuk ishte ai personi që kërkonte policia. Gjykata e krimeve të rënda kyçi pas hekurave edhe të arrestuarin e 6 të grabitjes së Rinasit, Ragip Hajdinin, i njohur ndryshe si Daja nga Kosova. Para togave të zeza, 50 vjeçari mohoi të ketë lidhje me grabitjen, duke këmbgulur se nuk është ai personi që kërkon policia. Unë nuk kam asnjë lidhje me akuzat që më keni ngritur, nuk jam unë personi që po kërkoni. Dua dhe ju kërkoj që të më ballafaqoni me Alkond Bengasin. Është e vërtetë që kam njohje me familjen Murataj e më konkretisht me Aleksin. Ditën që ka ndodhur grabitja kam prova që kam qenë në kavaj duke drekuar pranë vendit të njohur si Tullat e Kuqe. Nuk kam asnjë lidhje me atë ngjarje. Nuk e dija që Admiri ishte në kërkim, isha edhe në varrimin e tij. Edhe për personin që njihet me Novkën Daja, e kam dëgjuar nga mediat. Por si prov kundër 50 vjeçarit Hajdini, organi akuzës ka në duar dëshminë e personit që pranoi të bashkëpunojë me ta, Alkond Bengasin. Ky i fundit i tregoi hetuesve të gjithë kronologjinë, si dhe emrat e personave që takoheshin me Admir Muratajn dhe dy vëllezërit tashmë në kërkim, Klement e Eldi Çala. Një 53 vjeçare është gjetur e pajet në banesën e saj mëngjesin e kësaj të martë. Ngjarja u regjistrua në fshatin Vagalat të Memalijajt. Viktima është Antoneta Hoxha, 53 vjeç, ndërsa autori i krimit bashkëshorti Skënder Hoxha, 63 vjeç. Ky i fundit u arrestua pak orë pas ngjarjes. Skënder Hoxha pranoi krimin në polici duke rrëfyer se kishte goditur bashkëshorten me një lev hekuri. Në trupin e gruas u konstatuan dëmtime në kokë dhe në krahun e majt.
Megjithëse si shtuhet ngecën në rjetën e vettingut për shkak të pasurisë së tyre të madhe dhe të pajustifikuar, magistratët nuk janë hetuar. Prokuroria nuk ka ndërmarrë asnjë ende asnjë veprim pasi sipas saj ka munguar referimi nga komisioni i pavarur i kualifikimit si dhe kolegji i apelimit. Edhe pse shkalla e parë e vettingut ka shkarkuar nga detyra gjithsej 52 gjyqtar dhe prokuror për mos justifikim të ardhurave, ata po gëzojnë sërisht pasurinë e tyre. Deri më tani nuk ka pasur asnjë hetim për subjektet e shkarkuara pas procesit të rivlerësimit. Në një reagim zyrtar për Vizion Plus, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shprehet se nuk është institucioni përfundimtar që vendos për fatin e zyrtarëve të lartë dhe se vendimin e formës së prerë e jep kolegji posaçëm i apelimit. Pasi të shprehet me vendim për subjektet që është bërë ankimim, Komisioni në bazë të ligjeve në fuqi do të referojë në organet kompetente të gjitha rastet ku ka evidentuar elementë veprës penale, thuhet në përgjigjen e këtij institucioni. Por edhe pse si komisioni, ashtu edhe kolegji nuk ka ndorëzuar në prokurori asnjë kërkesë që për subjektet e shkarkuara të nisë hetimi pasuror, organi akuzës nuk ka nisur asnjë hetim kryesisht për ta, me pretendimin se në zyrat e tyre nuk ka ende një kërkesë nga të dyja shkallët e vettingut. Deri më tani, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit përveç 52 shkarkimeve ka konfirmuar në detyrë 56 gjyqtar dhe prokuror. Për 10 të tjerë është ndërprer procesi i rivlerësimit, për 8 është pushuar, ndërsa për 15 subjekte nuk ka pasur një vendim përfundimtar. Kolegji ka ndryshuar vendimet e komisionit vetëm për 3 subjekte. Megjithse u konfirmua në detyrë, kolegji shkarkoi kreun e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedjan, prokuroren Antoneta Sevdari, njëherë zgjidhje antare e KLP-s, si edhe gjyqtarin Astrid Faqolli. Ekspertët turq po trajnojnë forcat shqiptare të ndërhyrjes së shpejtë. Stërvitjet kanë në fokus përballjen me turmat gjatë protestave dhe shpërndarjen e tyre. Kjo është një stërvitje për menaxhimin dhe shpërndarjen e turmave. Trajnerët që po instruktojnë forcat e ndërhyrjes së shpejtë nuk janë shqiptar. Ata janë efektiv të policisë turke të specializuar për trajnimin në uniformave blu, për reagimin në situata trazirash, protestash apo konfliktesh të ndryshme. Kjo nuk është hera e parë që policia shqiptare asistohet nga policia turke në stërvitje të ndryshme, ndërsa forcat e ndërhyrjes së shpejtë këtë të martë u vizituan edhe nga deputetët e Komisionit Parlamentar për Sigurinë Kombëtare. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë janë reparti që kanë mbajtur edhe peshën më të madhe të punës gjatë protestave të muajve të fundit, disa prej të cilave të dhunshme. Nuk dihet nëse stërvitja nga trajnerët turq ka lidhje me situatën në vend dhe paralajmërimin për protesta të tjera, ndërsa gjatë tubimeve të kaluara, 10 efektiv të këtij reparti kanë mbetur të lënduar. Një anketim i Bankës së Shqipërisë ka zbuluar se gjysma e bizneseve nuk parapëlqejnë të marrin kredi. Shkaqjet e refuzimit lidhen me kostot e larta dhe burokracitë, ndërsa sektori kryesor që i drejtohet bankave për huamarrje mbetet ai i ndërtimit. Bizneset e vlerësojnë marrjen e një kredie si një proces të vështirë. Në një anketim të fundit të kryer nga Banka e Shqipërisë, vlerësohet se afro 50% e sipërmarrjeve të anketuara nuk planifikojnë t'i drejtojnë bankave për kredi të paktën në 6 muajin e parë të këtij viti. Shkak për këtë rezultat janë kostot e huamarrjes në banka, por edhe kriteret që ato kërkojnë si dhe burokracitë. Kjo do të thotë se bizneset e financojnë aktivitetin e tyre vetëm nëpërmjet shitjeve. Më së shumti kreditimi konsiderohet si një mundësi për bizneset e mëdha, ndërsa për sipërmarrjet e vogla dhe të mesme, ky proces duket i vështirë. Megjithatë, kërkesa e ndërmarrjeve për kredi mbetet e ulët në tërsi. Nga anketimi i 1200 bizneseve, vetëm 7.7% e tyre kanë deklaruar se kanë aplikuar për kredi në 6 muajt e fundit, një dhën kjo 3% më ulët se vërtimi i kaluar. Sipas të dhënave ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, marrin kredi në lek, ndërsa bizneset e mëdha kreditohen në euro. Indeksi i rëndësisë së marrëdhënies me bankat konsiderohet nga biznesi si i rëndësishëm dhe i domosdoshëm, ndërkohë që ndërtimi është sektori që mban dhe peshën kryesore të kreditimit. Përfundimi i festës së Pashkëve ka rikthyer radhët në pikat e kalimit kufitar me Greqinë. Fluksi më i madh është shënuar në doganën e Kapshticës. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit kanë dalë nga kjo pikë kufitare më shumë se 10.000 shqiptare të huaj. Për të menaxhuar lëvizjen, autoritetet kufitare shqiptare po punojnë me 5 portele në dalje dhe 2 të tjerë në hyrje. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë herë nuk janë shënuar radhë as në doganën greke. 45.000 shqiptarë dhe të huaj zgjodhën ta kalonin festën e Pashkëve në Shqipëri.
Një investim prej 10.5 milion euro i siguruar nga qeveria italiane do të bëjë të mundur rehabilitimin e rjetit hidrik të Tiranës. Projekti synon shmangjen e ndërhyrjeve në tubacione dhe përmirësimin e furnizimit me ujë të pishëm. Qytetarët e Tiranës pritet të kenë një furnizim më të mirë me ujë të pishëm pasi rjeti hidrik i krye qytetit ka nisur të rehabilitohet. Ndërtimi i linjës së transmetimit, një projekt për 10.5 milion eurosh, do të përmirësoj kapacitetin e furnizimit për qytetin dhe zonat përreth, por ndërkohë do të shmangë edhe abuzimet nga ndërhyrjet. Sot ndodh realisht një revolucion hidrik për Tiranën. Kalimi nga një curil, flas në terma metaforik për çfarë nevoja ka Tirana, në një investim afatgjat, është diçka që do të hynë histori dhe nuk është prekur le themi ky rjet dhe ky sistem prej vitesh. Pjesa e madhe e problemit ka të bëjë me faktin a e çojmë dot 100% ujit të pacenuar. Një mënyrë se si e shmangin këtë është duke vënë tuba të papenetrueshëm. Ministre e Infrastrukturës Belinda Balluku vlerësoi angazhimin e bashkisë për të garantuar furnizimin me ujë të qytetarëve, por sqaroi se kjo sfidë nuk mund të përballohet vetëm nga pushteti vendor. Furnizimi me ujë të pishëm i kryeqytetit është një nga ato sfida ku rritja dhe zhvillimi i shpejtë i gëshetuar me një trashëgimi shumë të keq të situatës së investimeve në këtë sektor në të shkuarën e bën nevojën për ndërhyrje edhe më emergjente. Ndaj dhe sot jemi këtu bashkë me drejtuesit e bashkisë të Tiranës dhe me partnerët e miqtë tanë italian për t'i dhënë udhë një projekti shumë të rëndësishëm, që synon të përmirësoj ndjeshëm furnizimin me ujë të pishëm për qytetarët e Tiranës. Fondet janë siguruar nga qeveria italiane, ndërkohë që ambasadori italian në Tiranë, Alberto Cutillo, e cilësoi investimin si një vepër me impakt dhe rëndësi të madhe. Ndërtimi një hidrocentrali në një nga lumenjt malor të Matit u kundërshtua nga banorët e disa fshatrave. Ata protestuan para bashkisë së Burrelit duke paralajmëruar dëmet që do të sjellë devijimi i ujrave. 10 banorë të fshatrave Zallgjoçaj, Gjoçaj dhe Dukagjin të Matit protestuan kundër ndërtimit një hidrocentrali në lumin që kalon mes tyre. Ata u mblodhën para bashkisë Mat duke kërkuar ndërprerjen e punimeve për ndërtimin e hecit që sipas tyre do të dëmtonte gjithë zonën. Ti ndërpresi punimet, sepse kjo është me pasoja katastrofale për jetën tonë. Po të futet kjo ujë në tuba, për këtë zonë është katastrofë, dhe për kafshët e egra, e le për tjetër. Ne i bëjmë thirrje gjithë pushtetarëve, dhe gjithë organizatorëve të asaj firme, që të heqin dorë nga kjo pa bizeduar me popull. I bëjmë thirrje shtetit ose firmës të lidhet me komunitetin. Ne nuk imi kundra zhvillimit, po imi kundra qetërsimit të ujit. Në mbështetje të banorëve të këtyre fshatrave ishte dhe ambientalisti Sazan Guri. Ai tha se devijimi i rrjedhave të lumenjve apo përrenjve krijon probleme, ndaj duhet ndaluar. Po 7000 banorë që lidhen me këtë ujë, në të ardhme shumë të shpejt do ngelen pa pikën e ujit, sepse nuk është se këta e marrin dhe e lënë, po këta e marrin dhe devijojnë përfare. Të gjithë direktivat e ujit të botës nuk e lejojnë që ujit të shkojë nga një prua tjetër apo nga një lum, një lum tjetër. Ky është rast i fituar. Po le ta fillojmë të rast ta fitojmë në tavolinë, ta fitojmë me argumente, me takime. Ta fitojmë me anë protestës paqësorë si sot. Fshati Zallgjoçaj është pjesë e parkut kombëtar me të njëjtin emër me një sipërfaqe prej 140 hektarësh, i shpallur i tillë që në vitin 1996. Muajt e fundit ai është bashkangjitur parkut kombëtar të Lurës. Një kuriozitet nga qyteti i Vlorës, ku në brigjet e ti janë gjetur, është gjetur një breshkë ngordhur e tipit kareta. Breshka me një gjatësi 80 cm, peshon 50 kg. Si pas specialistve, ajo gjendet kryesisht në thellësi dhe mendohet se shkak për ngordhjen e saj tjetë bërë mungesa e ujit. Specialistët thanë se ky është rasti i dytë i evidentuar në ujrat e detit të Vlorës. Breshka e gjendur në breg të detit Adriatik në zonën e plazhit të vjetër, është marrë nga ekspertët e zonave të mbrojtura. Ministria e Kulturës mbrojti projektin e restaurimit të kaldrëmëve në Gjirokastër duke hedhur poshtë pretendimet e kritikëve. Elva Margariti tha se procesi është delikat, por i domosdoshëm për të ruajtur trashëgiminë.
Pas debateve të shumta rreth riyetizimit të qytetit të Gjirokastrës, ministra e Kulturës Elva Margariti e mbrojti projektin e kaldrëmëve duke thënë se ndërhyrja ishte e domosdoshme. E thirrur në komision, ministra e Kulturës tha se procesi i punës për vendosjen e kaldrëmit është mjaft delikat, ndërsa nuk dha një datë për mbylljen e punimeve. Isha vetë në Gjirokastër dhe ndoqa nga afër si punimet dhe vetë takimet me banorët dhe me pronarët e aktiviteteve janë të gjithë tashmë të sensibilizuar dhe janë të gjithë të bindur që kjo është një e mirë e përbashkët, është një investim i nevojshëm, është një investim që me siguri mund të ishte kryer shumë kohë më përpara. Margariti konfirmoi se janë listuar një sër monumentesh të tjera të kulturës që do të rikonstruktohen për të qëndruar në destinacione turistike që gjenerojnë të ardhura. Puna që është bërë në muajt deri në fundin e vitit të 2018-s ka qenë identifikimi dhe i banorve të këtyre monumente kulture, përgjithsisht janë banesa, janë të pakta ato monumente të cilat mund të jenë pronë publike, kështu që është punuar shumë për të identifikuar ato monumente të cilat janë më të gatshme për të rikthyer në aktivitete ekonomike. Në mbyllje të raportimit, ministra e Kulturës sqaroi se në fillim të muajit maj do të prezantohet edhe një kalendar i aktiviteteve që do të organizohen këtë vit me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit. Lajmet përfunduam këtu, mbas është e tepër të kujtoj spektaklin e orës 21 në platformën Tring me futboll drejt për drejt nga Londra. Kaloni mbrëmje të këndshme. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.